sot pas përfundimit të regjistrimit, kam kënaqësinë të njoftoj çeljen e një etape të re të projektit ton të ringritjes dhe modernizimit të partisë. Zgjedhjet në nivel seksionesh, grup seksionesh dhe degësh. Për këtë qëllim bazuar në statutin e Partisë Demokratike, pas konsultimesh të gjera dhe duke marrë parasysh sfidat politike që kemi përpara, kam lëshuar udhëzimin e posaçëm për fillimin dhe zhvillimin e këtyre zgjedhjeve. Asnjë deputet apo i zgjedhur në pushtetin vendor nuk do të mund të kandidojë për kryetar të degës së Partisë Demokratike. Udhëzimi i firmosur nga kryetari Basha sankcionon se në propozimin e kandidatëve për kryetar degë të respektohet mospajtueshmëria e mandatit të kryetarit të degës me mandatin e të zgjedhurve deputet, kryetar këshilli qarku, kryetar bashkie apo komune. Udhëzimi nuk kualifikon si kandidat ata demokrat që kanë pasur në 23 qershor rezultate më të ulta se në zgjedhjet e 2009-s. Kërkesa statutore që kryetarët e degëve nuk mund të shkojnë përtej 2 mandatave mbetet në fuqi. Në qoftë se Partia Demokratike do të riorganizohet simbas doktrinës apo platformës së zotit Basha, i cili gëzon popularitet në madh në jo vetëm tek të djathtët, po edhe tek të majtët dhe ke centristët për moderacionin që ka. Pra, në qoftë se do të arrijë Lulzim Basha të bashkizoj Partinë Demokratike, mendoj që shanset janë shumë të mëdha. Në qoftë se partia, se do segmentet radikale të Partisë Demokratike, do fitojnë ata në radikalizimin e imazhit dhe të komunikimit publik dhe të doktrinës zotit Basha, mendoj që do kemi një gjë pa sens dhe do ishte një humbje e madhe për këtë parti. Partia Demokratike e ka të nevojshëm dhe domosdoshëm rinovimin. Është disa herë që unë këtë studio përmend shembujt e vitit 92, 97, 2005, kur goditjet e mëdha politike, pra humbjet e mëdha elektorale, kanë çuar në rinovim total të linjës parë të partisë. Pa dyshim që kur flasim për rinovim, nuk do thotë që pjesa atyre që kanë dhënë kontribut në parti do të humbin. Thjesht lirohet rreshti i parë, kalon rreshtin e dytë, jep kontributin tënd aty, asgjë nuk do thotë që këto ndryshime të reja do të diktojnë qeverinë e nesërme kurdo që tjetë ajo mas 4 apo 8 vjetësh. Është një udhëzim në gjykimin tim që plotëson krejtësisht pritshmërinë, në mënyrë absolute pritshmërinë e militantëve të Partisë Demokratike. Debatet brenda Partisë Demokratike shënjuan fillimin e javës politike që lan pas. Një mbledhje e kryesisë së grupit parlamentar demokrat u thirr mbrëmjen e të hënës nga kryetari Lulzim Basha për të diskutuar mbi fazën e dytë të riorganizimit të Partisë Demokratike. Mediat raportuan për debate në këtë mbledhje mes 2 deputeteve, Josefina Topalli e Majlinda Breku, dhe kryetarit Lulzim Basha. Topalli e Breku kanë shprehur pakënaqësinë që Basha nuk është konsultuar me kryesinë për udhëzimin, ashtu si edhe për emërimet e koordinatorëve e stafit të ri politik në Partinë Demokratike. Mësohet se 2 deputetet kanë shprehur rezerva edhe për shmangjen e deputetëve nga e drejta për t'u zgjedhur në degët lokale të Partisë Demokratike. Demokratët nuk i kanë ende strukturat e zgjedhura politike, e përpasoj, vendimarrjet bëhen në kryesinë e grupit parlamentar. Më 10 shtator të vitit të kaluar, grupi parlamentar i Partisë Demokratike zgjodhi jo pa debat kryesinë e vogël 5 anëtarësh të grupit. Edi Paloka u komandua kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Eduard Halimi zëvendës kryetari i grupit, Gent Strazimiri sekretari i grupit, Jorida Tabaku zëdhënëse dhe Edmond Spaho, kandidati i Partisë Demokratike për postin e nënkryetarit në Kuvendin e Shqipërisë. Mëtej kësaj kryesie ju shtuan edhe 8 deputetët e zgjedhur si kryetar e nënkryetar të komisioneve të përhershme të Kuvendit, Oert Bylykbashi, Flamur Noka, Ridvan Bode,
Aldo Bumqi, Albana Vokshi, Majlinda Bregu, Gens Ruli dhe Gens Polo. Në këto mbledhje ftohet të marrë pjesë edhe ish kryetaria e Kuvendit Jozefina Topalli, që nuk njihet si mbështetëse e flakët e kryetarit Basha. Duket se ky i fundit ka preferuar të mos nxjisë pakënaqësi të tjera, por të respektojë pozicionin shumë vjeçar të Topallit si nënkryetare e Partisë Demokratike. Nënkryetaria e zgjedhur e Partisë Demokratike në forumin e fundit, zonja Topalli, kryen të gjitha detyrat e nënkryetares së partisë deri në momentin e zgjedhjeve. Edhe kjo deklaratë e Bashës në opinion është bërë objekt debati kur zonja Topalli i ka sqaruar kryetarit se ka dhënë dorëheqjen më 26 qershor, menjëherë pas Berishës. E vetmja gjë që nuk arrita të kuptoj në këtë histori është që nëse zonja Topalli ka dhënë dorëheqjen në kryetare e Partisë Demokratike, duke ndjekur gjestin e zotit Patozi, ç'kërkonte në mbledhjen e kryesisë parlamentare të Partisë Demokratike? Një nënkryetare dorëhequr që i ka dorëzuar gjitha funksionet, për çfarë duhet i atje? S'është kryetare komisioni, nuk është nënkryetare komisioni, nuk është antare kryesisë grupit parlamentar, që thot kryetari, nënkryetares, zëdhënësia politike dhe sekretari. Ç'kërkonte në mbledhje? Do të thënë, deri më sot nuk e kam dëgjuar këtë, nuk e kam parë këtë pyetje në shtyp dhe nuk kam dëgjuar asnjë përgjigje nga drejtuesi i Partisë Demokratike, ndoshta do ishte mirë zonja Topalli zoti Basha të shpjegojë një herë këtë qëndrim, se nëse flasim për procedurë, nëse flasim për statut, dhe nëse flasim për respektim statutit, respektimi fillon nga kjo. Kur ke dhënë dorëheqjen, ikën në shtëpi apo rrin në parlament ku je, por nuk mund të shkosh në mbledhje ku nuk takon. Pra të zësh një karrige që e ke dorëzuar. Çfarë po ndodh në Partinë Demokratike? A do të rihap ky proces i zgjedhjeve të reja, debatet dhe pretendimet e senatorëve e të rinjve për të qenë pjesë e lidershipit të ri? A do të arrijë të ndërtojë Lulzim Basha një Parti Demokratike post Berish me një vizion dhe ekip të ri? 9 muaj pasi është zgjedhur në krye të Partisë Demokratike, Lulzim Basha i ka hapur tashmë rrugë zgjedhjeve të reja në degët e Partisë Demokratike në mbar vendin. E me nxjerrjen e këtij udhëzimi, kryetari i ri ka bërë një hap të parë, me të cilin duket se i ka dhënë fund dilemave se si do të jetë Partia Demokratike post Berish. Kufizimet për 49 deputetët e grupit demokrat janë shenjë se në vijën e parë të zgjedhurve mund të ketë shumë figura të reja. Udhëzimi që kam lëshuar garanton garë, solidaritet, vlerësim të kontributeve dhe rezultateve, hapje dhe përtëritje, qarkullim të drejtimit dhe elitave në përputhje me filozofinë e partive popullore ku bëjmë pjesë. Siç pritej, këtë lloj hapje nuk e kanë mirëpritur të gjithë në Partinë Demokratike. Ndërsa ata që analizojnë nga jashtë e shohin si zgjidhjen e duhur. Natyrisht që ka gjithmonë një sjellje refraktare nga një pjesë drejtuesish politik që janë konfirmuar për një kohë ndaj ardhive të reja. Në përgjithësi, kushdo qofshin këto. Ardhive të reja që janë në grupin parlamentar, atyre 4-5 vetëve të rinj që mund të kenë hyrë, ardhive të reja që priten të vinë në Partinë Demokratike, por para njëherë kjo është dialektike, në kuptimin që asnjëherë nuk mund të ketë një parti që të qëndrojë të pak figura. Dhe më ka ardhur keq në rastin e zonjës Bregu, duke konsideruar edhe personalisht një person të zotit dhe të aftë në këtë pikë, sepse zonja Bregu ka qenë e paragjykuar 10 vjet më parë kur ka ardhur në Partinë Demokratike për mënyrën e ardhjes saj dhe ka vuajtur këtë lloj paragjykimi dhe përçmimi nga ish liderët e vjetër të Partisë Demokratike, nga zonja Topalli apo ndonjë tjetër, duke menduar që kishte ardhur pa ndonjë merit, cilat ishin kontributet dhe çfarë bëri. Dhe rezultoi që zonja Bregu ishte një politikane suksesshme në Partinë Demokratike, më suksesshme se një pjesë e politikanëve që kishin qenë përpara ardhjes së zonjës Bregu në Partinë Demokratike. Pati një karrierë shumë të mirë në Partinë Demokratike, që në gjykimin tim ka qenë justifikuar, por zonja Bregu nuk mund të rikthehet në protagoniste e një veprimi për cilin kishte qenë viktimë, se është fjalë e madhe, po themi e paragjykuar vetë 10 vjet më parë. Ajo që ka parashtruar, platforma që ka parashtruar zoti Basha, mendoj që është super korrekte. Normalisht, në fundit është pa e thënë, pa e nënvizuar refleksion analitik mbi rezultatet 23 qershorit 2013. Praktikisht mund të themi që vërtet këta deputet që janë sot në Kuvendin e Shqipërisë e kaluan vështirësinë, morën votat, por nuk morën votat që kishin premtuar të merrin dhe që mund të merrin dhe cili ishin rezervuarat e vërteta të votave të Partisë Demokratike. Që do të thotë, që çfarë do të them me këtë? Do të them që këta zotëri dhe zonja që
parkojnë në parlament dhe makina shumë shtajna dhe të bukura, janë humbës. Janë humbës dhe në qoftë se ish kryetari i Partisë Demokratike, ish kryeministri ka dhënë dorëheqjen, në dhe kuptimi këta duhet t'japin dorëheqjen nga pretendimet. Dhe këtu mendojnë që është zbërthimi dhe dekriptimi më i saktë i atij udhëzimi shumë elegant zotit Basha. Lulzim Basha ka bërë në këtë mënyrë hapin e pakthyeshëm, që do e ballafaqojë direkt me të gjithë ata që nuk e pëlqejnë brenda Partisë Demokratike. Nuk është sekret se në radhët e demokratëve ka syresh që nuk i besojnë leadershipit të Bashës, edhe për shkak të modelit Berisha, modeli i vetëm me të cilin kjo parti është rritur në 23 vitet e para të jetës së saj. Vet Basha e ka të qartë këtë, por duket se ja del të bëj sikur nuk e vëre, as sikur nuk e ka shqetësim pengues për vizionin e tij. Ndërkohë po forcon një stil sistematik e këmbëngulës të komunikimit politik publik. Ndryshe nga rivali kryeministër, nuk e preferon batutën për punën si kryetar opozite. Serioziteti me të cilin ndalet tek çdo detaj, i jep imazhin e një lideri super të kontrolluar, jo shumë komod për gazetarët që intervistojnë, e jo gjithnjë të mirë kuptuar nga ata që e dëgjojnë. Një fjalim le ta mbaroj pa ndërprer. Ke folur aq shumë dhe s'ju kam ndërprer asnjë moment sa është prapë ndërprerve. Tani është llastim thuaç që prapë ndërprerve. Që më keni ndërprer. Kjo vetë siguri, po i zbeh nga dalë edhe pyetjen që i bëhej deri para pak muajsh. A ndjeni realisht kryetari i Partisë Demokratike? Ç'pyetje është kjo? A ndjeni realisht kryetari i Partisë Demokratike? Ai kontrolloni ju të ndjesh kryetari i Partisë Demokratike? Ai kontrolloni ju mesazhet që dalin nga drejtues të tjerë të lartë të Partisë Demokratike? A ka harmonizim deklaratat politike që bëjnë drejtues të lartë kësaj partie me kryetarin e partisë? Ky është drejtosh partinë, kontrollosh partinë. A jeni ju iniciatori i aksionit politik që ndërmerret nga Partia Demokratike apo ju diktohet ky aksion politik? Me 22 korrik, Partia Demokratike përfundoi një proces jo simbolik, po të vërtet të zgjedhjes me parimin një antar një vot. Dhe që nga data 23 korrik, unë ushtroj në mënyrë të plotë dhe të gjithanshme detyrën e kryetarit të Partisë Demokratike. Në këtë kuptim, kam të gjithë përgjegjësinë, gjithë mandatin dhe gjithë atributet e kryetarit të Partisë Demokratike. Partia Demokratike nuk ka 2 kryetar, 3 kryetar, 4 kryetar. Ka një numër drejtuesish ndër vite, padyshim ka një lider historik si Sali Berisha, i cili dha dorëheqjen pas rezultatit 23 qershorit, dhe që mbetet një aset i vyer i opozitarizmit me përvojën e tij si shtetar dhe si opozitar, por Partia Demokratike ka sot e gjithë ditën një kryetar të Partisë Demokratike dhe ky është Lulzim Basha. Unë jam kryetari i Partisë Demokratike, nuk jam konsiersh Kapanoni. Ç'do të thënë jeni do të thotë që kjo është një parti demokratike, një parti e njerëzve të lirë, ku sigurisht gjithë secili ka lirinë e gjykimit të vet politik dhe të përgjegjësisë vet politike. Po, padyshim, në publik, a ka mbetur në i gjë në xhepin e brendshëm të Lulzim Bashës në hatërmbetje e vogël? Nuk e drejtoj partinë përmes hatërmbetjeve, po siç u thash, Partia Demokratike është një parti që funksionon mbas parimeve të lirisë, por dhe të përgjegjësisë së gjithë secilit. Prioriteti i riorganizimit të Partisë Demokratike është edhe analiza e zgjedhjeve të qershorit 2013, për të evidentuar shkaqjet e rezultatit. Udhëzimi nënvizon se analiza të fokusohet edhe tek fenomeni i joshjes së votuesve, vlerësimin e masës së ndikimit të këtij fenomeni në rezultatin e qendrës së votimit përkatëse, si edhe mënyra e skemave të përdorur nga kundërshtari për realizimin e joshjes së votuesve të mundshëm të Partisë Demokratike. Lulzim Basha, si kryetari i Partisë Demokratike, është kritikuar vazhdimisht për vonesën në analizën e humbjes. Kjo vonesë, në një farë mënyrë i ka delegjitimuar aksionin opozitar, si përcjellës i zërit të qytetarëve. Unë nuk besoj se kemi një situatë shëndetshme në opozit, pavarësisht nga manovrat që disa mund mos zgjidhen, mund vinë disa të që e para për mua do të ishte, në qoftë se do të arrinim të thonim konkluzionin që opozita po rishikon vetveten dhe po jep shpresë për ata njerëz që tashmë mund të jenë të mërzitur edhe nga pak kaq muaj qeverisje, do ishte një lloj reflektimi. Këto pastaj janë manovrat e ekuilibrave të brendshme brenda një force politike. Ai zgjedh deputetët, a bën më shumë të kënaqur, heq mundësinë e të pakënaqurve, etj, por ajo që
është për te i PD-s dhe që do intereson të jo atyre njerëzve që janë militant PD-s, do donin një lloj reflektimi dhe si ky reflektim pastaj do shpreh në politikat e përgjithshme të Partisë Demokratike. Gjë që unë fatkeqësisht nuk e shoh. Është një vonesë që ja evidentojnë edhe të vetët. Do isha dëshiruar që ta bënim shumë shpejt, qysh ditët e para që kemi pasur humbjet, kishim një reflektim të menjëhershëm, por ngjarjet kanë rrjedhur tashmë, ka filluar tani kjo fazë. E që pas disa muajsh justifikime, Lulzim Basha ka kurajon ta pranoj. Jam dakord që duhet ishte kryer më shpejt, por siç u thash, rrethanat objektive që kemi diskutuar dhe këtu në këtë studio më përpara, të ekzigjencave të opozitarizmit, si arsye për qenë, sepse Partia Demokratike nuk ekziston për hir të vetvetes, por ekziston për qenë alternativa e të djathtas, alternativa e lirisë në Shqipëri, dhe nga ana tjetër një proces i domosdoshëm për të garantuar transparencë dhe gjithëpërfshirje, që është regjistrimi dhe riregjistrimi i antarësisë, nuk mund të kishte ndodhur më shpejt, por nuk jemi vonë. 8 muaj në opozit, demokratët kanë zhvilluar një betejë intensive parlamentare, duke e vënë jo pak herë në vështirësi mazhorancën. Opozita parlamentare shpesh ka qenë më pranë stilit radikal të hershëm të Partisë Demokratike, por mesazhet e Bashës në mbledhjet e grupit gjithnjë kanë balancuar modelin në një opozite që preferon betejat opozitare brenda institucioneve. Përballë në aket, përballë në kuvend, përballë në çdo hapësirë të komunikimit me qytetarët. Por për të ndërtuar një aksion frymëzues, Basha duket se e ka të qartë se një hapje e Partisë Demokratike për të rinjt deri në kupolën drejtuese është e nevojshme. Pavarësisht nga çfarë thuhet në mbledhjet partijake, atyrezat jashtë tyre, ky proces i hapjes duket se po pranohet, të paktën publikisht. Shtrire në sa më shumë njerëz dhe në pjesën politike dhe në pjesën e drejtimit të partisë, në thelbin e saj nuk është, besoj unë që është diçka e mirë sepse se promovojnë sa më shumë njerëz. Por do duhet të shikojmë implementimin dhe mënyrën se si do shkojnë në terren situata. Deputetët sigurisht duhet të kenë një performancë politike shumë të mirë. Deputetët nuk mund të shkëputen dot nga rrethet ku janë zgjedhur nga njerëzit të cilët i kanë besuar votën e tyre. Në asnjë rast, në asnjë vend, për asnjë parti mos prisni procese e provet, po i quaj, mund të ketë dhe individ që mund të kenë ndonjë qef ngelje pa paragjykuar askënd. Unë nuk di që të ketë të tillë. Kjo është kush pret që PD-ja të ketë probleme të brendshme, mendoj se ka prishmëri të gabuara. Prurjet e reja në Partinë Demokratike, natyrisht që do i forcojnë autoritetin Lulzim Bashës, që duke qenë jashtë parlamentit, nuk e ka aq të thjesht komunikimin me deputetët. Me një lëvizje, ai përzgjedh ekipin që do e mbështes pa kushte, pa kokçarje, a pa mëri të vjetra e të reja. Nga ana tjetër i jep bazës mesazhin se nuk ka funksionar të përjetshëm e se karriera politike në Partinë Demokratike është e hapur për të gjithë. Partia Demokratike është një parti e cila ka jo vetëm një histori të madhe, por dhe ambicie të mëdha. Dhe Partia Demokratike këto ambicie do t'i realizojë përmes një bashkëpunimi të fuqishëm, nëpërmjet një hapje të madhe drejt rinisë shqiptare, nëpërmjet një ndërthurje të fuqishme të kontributeve historike të Partisë Demokratike, bashkimit dhe ribashkimit qendrës dhe qendrës djathtë dhe ofrimit të një platforme të suksesshme për zgjidhur hallet dhe problemet e shqiptarëve. A doja dal Lulzim Basha të ringrej Partinë Demokratike që e mori në ditët më të vështira të saj? Deri tani, ritmet i ka pasur tejet të ngadalta, por bilancin jo edhe aq negativ, edhe në sjelljen publike të atyre që nuk janë dakord me linjën e tij politike. Ose Partia Demokratike përqafon kush me dhimbje, po shumica me dëshirë, se ka dhe nga ta që nuk e duan Bashën atë parti, dhe është çështje e tyre, kush përqafon këtë doktrinë dhe lufton për kryetarin e ri dhe fizionominë e re të Partisë Demokratike si parti e djathtë, gjithmonë më afër qendrës dhe gjithmonë më e moderuar, kjo është, se thuash, gjëja më e mirë që afron më shumë të partitë drejt pushtetit. Harmonizimi i prurjeve të reja me ata që quhen senatorët e Partisë Demokratike. Domethënë, nëse flasim sot
për një njeri si Arben Imami, cili në vitin 13 dhjetor, vitit 1912 dhjetor, 11 dhjetor në darkë dhe 12 paradite, deklaroi formimin e Partisë Demokratike dhe ka 23-24 vjet eksperiencë politike, ky është një aset në Partinë Demokratike. Askush as e shmang dot ose largon dot, dhe asai nuk ka frikë nga ndonjë ardhje të re, sepse është i sigurt në postin e tij. Nëse flasim për zotin Ruli, jam i sigurt që është i sigurt në postin. Zonja Bregu duhet të ishte e sigurt në postin e tij. Nuk ja kërcënon asnjë palokën, nuk e kanë pa në shqetësim të madh të një njeri që ka 24 vjet në Partinë Demokratike, nuk kërcënohen nga prurjet të reja të çdo lloji qofshin ato. Por situata nuk është e thënë të jetë kaq roz. Sfida brenda partijake është ende e hapur, pasi të rinjët të vjetër do të luftojnë fort muajt e ardhshëm për të qenë pjesë e kupolës së re drejtuese të demokratëve. E ashtu si në çdo sfidë tjetër, të papriturat nuk janë asnjëherë përjashtim nga rregulli. Nga ana tjetër, Lulzim Basha është në momentin e vet politik, me gjithë hijen e Berishës, peshën e të pakënaqurve, e pritshmëritë e demokratëve të thjeshtë. Ky është momenti i antarësisë. Kjo është prova e themelit. Po ka mundësi të ketë ndodhur një keqkuptim shumë i madh, sepse ka nisë një aksion i Ministrisë së Shëndetësisë për spërkatjen në divjak prekohësh, edhe prandaj ndoshta ka vetë ato SMS-t se spërkatja nuk bëhet gjatë kohës që ka diell, bëhet në periudhë pak kështu si të errët. Zonja, shoh si pas ke fjetur këtë sonde, mos nga moshkonjat, por mëzëqia nuk është hambari moshkonjave. Ka ca, po qeveria po shet kenina, si për moshkonjat anafele si të rëzojnë shtrat, si për ata dhojt kuleks. Mirë, por mileti nuk do t'i blej, qfaj pas taj ka qeveria. I dashur kryetar dhe bashkëkryetar, do rroni më shumë se unë edhe normal se jam më i vjetër se ju. Pikërisht këtë desha të thosha duke dëgjuar që doktorit i shkojnë SMS që çdo natë avionët ulen mbi divjak, nuk janë avion, janë mushkonjat, që ka 25 vjet qysh se doktori mori shtetin në dorë, që nuk i gjëmon më njeri, nuk ju hedh më njeri as një lloj helmi, dhe kështu që janë kthyer si avion të droguar, që pickojnë vazhdimësisht opozitën sot, dhe opozita me drogën që merr nga mushkonjat, vjen këtu e pickuar dhe përpiqet pickoj opinionin publik. Jam i bindur që SMS-t doktor t'i dërgojnë socialistët e divjakës, pikërisht që pa dashje të krijojnë këto situata të paqëna. Kësaj here Kunupi nuk ju shpëton dot. Nuk ju shpëton dot, Kunupi do të huajë të gjithëve ju. Po mund të flasin dy doktorë në një kohë tani flamur, të lutem. Foli 5 herë doktori madh. Tani ju ka mbetur vetëm të thoni që në ndecja 105 fluturon fush më fush, mbledh drogë dhe hedh para. Ka ardhur koha të heqish dorë nga gjua e Nastradinit. Ka ardhur koha të përdorish gjuhën e realitetit, zotëri. Ju lutem lajmëroni grup seksioni në Gjadër dhe në Divjak, mos flen gjumë të kapin avionin. Ju lutem shumë. Kujt i djeg miza, nuk i bëjnë derman as mushkonjat. Do dëshiroja që të ftoja këtu kolegun tim nga Kosova, Enver Hoxhaj, i cili gjatë këtyre 7 muajve që unë shërbej në detyrën e ministrit jashtëm, është personi me cilin unë kontaktoj shumë më shpesh se edhe një pjesë njërë kolegëve të mi në qeverinë e Tiranës. Në njërën anë të kufirit, këtej në Shqipëri, një vënd shumë i brisht i dal nga një rënim ekonomik si ai vitit 97, me një qeveri në krye të cilës ishte një djalë 30 vjeç që edhe zëvendësin e kishte 30 vjeç. Unë drejtën t'ju them nuk qenë i përgatitur që të flas para jush.
këtë detyrë, ku morë vetëm para disa minutash, por ekonomia nuk ka limite dhe nga njerë dhe improvizohet. E kam shumë qartë që duhet t'jem sa më konqis, sepse kjo është një ditë feste dhe si në çdo ditë feste tillë ka dhe një drek dhe si çdo orë dreke, kush ka fjalën i fundit rrezikon të marrë edhe mallkimet e audiencës për zgjatjen e fjalimit. Ishim duke shkuar në Mynih. Bashkë me ne i udhëzonim edhe gjykatës. Gjykatës që kishin prerë bilet për të parë ndeshjen e Bayernit. Tani më falni miqtë e mi. Më falni miqtë e mi. Të gjithë ne kemi këto rroga që kemi. Ju deli ju të shkoni dhe të bëni gallat me të ardhurat tuaja, të shkoni të shikoni ndeshje. Ne kemi krijuar një elitë të korruptuar në zemër të Shqipërisë dhe shtetit ton ligjor i ka mbetur vetëm lëje. Prandaj, o do e bëjmë ose do t'i themi shko për lesh. Gjithsa historie. Nuk besoj se është një çudi e madhe të shohësh dy gjyqtarë që po shkojnë të shohin ndeshjen në Mynih. Unë besoj që ju del sapi. Gjyqtarëve dhe politikanëve që kanë nga 3 shtëpia, një vilë të madhe në mes Tiranës, një vilë dhe më të madhe në plazh dhe një tjetër në mal, tini të bindur që ju del sapi me prej biletën, me shku me pa ndeshjen në Mynih. Dhe nuk janë vetëm gjyqtarë dhe prokurorë. Janë politikanë të lartë, janë politikanë të ekzekutivit kryesisht. Ka nejtë ky vend 46 vjet pa president republike. Keni pas Haxhi Lleshin atje, zuni myk në atë vend, deri në 91-shin, dhe besoj që më mirë se Haxhi Lleshi, Ilir Meta, këtë pozicionin ju a ban. Mos kamufloni problemet e brendshme që keni majorancë për të dizinteresuar për mendimin tim Ilir Meta që të bëhet president pas 2 vitesh ose si ka ngel gjao presidentit më. I ka kryeministrin dorë dhe në këtë mënyrë të mendoni dhe të thoni që po shëroni shtetin si doktor Adhamulli. Krej një krah, krej një këmbë, krej dhe kokën pastaj dhe na rroft shteti. Kemi vetëm kryeministrin.